Përshëndetje të ndërruar, shikujës për takomi në edicionin e lajmeve Express. Një aksident trafiku ka ndodhur në brëmje në SMR-tës në rrugën Prishtin Gjilan, ku të lënduar në betën 4 persona. Në raportin 24 orështë, të policis bëjt e ditur se të njetit kanë pranuar tretman njëksor. Aksidenti ka ndodhur rëthorës një zetë. Raportohet se ka ndodhur një aksident trafiku mes 4 veturave. Si pasoj, 14 persona, 7 femra kosovare dhe 7 meshkuj kosovar, kanë pësuar lëndime trupore dhe të njëtit pas pranimit të tretmanit mjekësor janë liruar thuhet në raport. Ndërko është arrestuar edhe një person të martën në prizrem për sulm dhe i gazetarit Vullnet Krasnici. Arrestimin e tyre ka konfirmuar zëdhën si policisë u Kosovës Shachir Bytyqi, duke thënë se numri të arrestuarve për sulm dhe i gazetarit Krasnici është dë. Personi që u arrestuar dje i është saktuar masa ndalimit prej 28 orësh. Policia e Kosovës ka arrestuar dhe një person në unik pasi i njëti dyshohet se në Një shtëpi kishte vjedhur një shumë të madhe parash e stoli ari. Bëhet e ditur se i dyshuari me inicialet në vë është intervistuar në prezencë të avokatit dhe i njëti ka pranuar se ka kryer veprën penale. Në komunikat thuhet po ashtu se tek i dyshuari janë gjetur dhe sekuestruar një shumë e parave si dhe ari i vjedhur, po ashtu edhe mjetet me të cilën është kryer vepra penale e vjedhjes së rëndëshgjetur dhe sekuestruar. Pas intervistimit me vendim të përkurorit të shtetit të dyshuar i ti është sektuar mas në për 28 orë. Kurse një person ka tentuar të ustojnë nga aeroporti i Prishtinës duke prezentuar pasaportën e dikujt tjetër. Në raportin e policisë e Kosovës bëhet e ditur se fjale është për një Iranian i cili kishtë të tentuar të uston me pasaportë Uruguajt. Në gjarja ka ndodhur në brëmje në së martës, ndërsa bëhet e ditur se i dyshuari është dërzuar njësisë migrimit për procedurat të mëtejme. E gjukimin dhe i Hashim Thaqit, Kadri Veselit, Regjep Selimit dhe Jakub Krasnicit në dhomat e specializuarat të Kosovës në hagë, po vazhdojnë edhe të mërkurën me dëgjimin e dëshmitarit të 16 më radhë në këtë qështje, me kodin 03 8-7-9 sërish në seancë private. Ky dëshmitar ka filluar dëshmin e ti në seancën e së hënës dhe ka vazhduar në seancën e së martës, ku pjesën më të madhe të kos seancët janë zhvilluar në sesion privat. ditës e djeshme, mbrojtja e selimit si ka filluar të të parët të, të në marri në, në pyetit të këti dishmitari, e që i njëti po vazhdo të përgjigjet edhe sot në pyetit të avokatit Jeffrey Roberts, i cili me të filluar se anësa ka kërkuar të kalot në sesion privat. U këthemi në gjareve në vend, misioni pashruajtë si Natos në Kosovë këfori ka bërë të ditur se në ditët në vijim do të ketë levizit të shtuar atë trupave të këti misioni dhe automjetive brenda Kosovës për shkak të ushtrimeve që do të mbahen. Në ditët në vijem, do të ketë levizje të shtuar të trupave dhe automjetive të këforit brenda Kosovës për shkak të procedurës normale të dorzimit të kontigenteve të në njoftim. Bëjt e ditur se ushtrime do të kryen gjithashtu për të testuar dhe ruajtur aftësit operacionale në mënyrë që të sigurot nivelli i njëti trajnimit dhe gati shmëris së të gjitha njësive që vinë në teren. E emisioni e këforit po për kujdeset prej koshe dhe për kryetare shqiptarë në katër komunat verjore të vendit, mandati të cilive po pritë të marrë fund më ma antë të peticionit. Por kryetari komunës së zveçanit, Lipeci, është prejur kunder njësë mësë qeverisë të Kosovës për shkakimin e kryetarve të komunave për mes peticionit. Ndjekim deklaratën e ti të më pëlqyje, për arsye pëse me adhon të kuj tjetër një mundësi të shkarku të ty, ku na mundëm sekretar si komunë dhe si kriminisër i Republikës Kosovës me arrit një marmeshe për të migrën e qytetarëve dhe të dhe të partia demokratike Kosovës për pas të pas ljumë të zbësë, të më në ka u zjedhët dhe të të këtu në komunën e zbësëjanët. Gjësë mundëm, jemi ka në të fortë, E dhe është presaja për të do t'jim në të portë. E para komunës Lepo në orën 8 të, të mëngjesit është parë zëvendës Ministri për Komunitetet dhe Kësim, Radojica Radomirovic, bashkë me 10 personat të tjerë, është parë sot një veprimi tili Radomirovicit është pritur me fishklima nga sarbet lokal që vazhdojnë të protestojnë. Zëvendës Ministri duke parë një situatë të tilë, bashkë me grupin e personave që kanë shqyruar, zhvendosur pasë në tërthesis duke pritur që ushtarë e këforit të siguranin hyrje në objekt. Raportot se pas një ore, policia Kosovës kishtë lejuar hyrje në objektin e komunës, dërisa medjave në gjuhën sërbe në veri, këforin nuk e ka aprovuar hyrje në tyre në objekt. Ndërkohë vetëm pak ditë pasi drejtoresha serbe programit të njismës rinore për të drejtat e njeriut Sofia Todorovic, ta se Kosova absolutisht duhet të marrë një vend në kombet e bashkora dhe se Serbia është pajtuar që të mos blokoj hyri në Kosovës në organizatat të ajo ka marrë kërsnime në murin e një ndërtese. Grafiti kërsnuos i cili përmban emrin dhe mbiemrin e drejtoreshës, është faqur në fasadën e ndërtesës në lagjën e Beogradit të Borqa, ku ajo edhe jeton. Pra në emri të saj, ishte shkruar një fyërje seksiste dhe mizogjene duke përshqirë shkronjën Z, e cila simbolizon bështetjen për agresion i rros kunder Ukrajines dhe shkatrimin e ati vendi nga lufta. Ndrojmë temë, Ministria e Shëndecis ka njëftuar se janë shtua rastet me meningjit. Ata kam përsirjet e këtë qytetarët për kujdes pasi si pas tyre moshat më të prej kura kryesisht janë foshnjët, fëmijët dhe adolescentët. Si pas organizatës botërore të shëndecis, me një prejkë më së shumë mosha të moshat e reja, nga që sistemi imunitar të personat e rinë kryesisht foshnjët, fëmijët dhe adolescentët, nuk është zhvilluar më jaftuashëm për luftuar agjensët. Shkaktar i sindromës meningiale janë infekcionet bakteriale dhe virale, ndërsa si rrugë për hapjesë. Infekcionit mund të jenë pishinat, vendet e freskimit, kontakti dhe ujë për përpje thuat në njoftim. Një njoftim i rëndësishëm vjene dhe për mërgjimtarët, pritjet e gjatët bashkë atzetarve në pikën kufitare në Merdar po vazhdojnë edhe e këtë të mërkur. Ndryshën nga Marta, mërgjimtarët sot po presin dhe në 3 orë për të dalë nga Kosova. Si pas qendrës kumtare për menajim kufitar, bashka po presin në një kolon për e njëmi metrash për të dalë nga Kosova në pik kalimin kufitar në Merdar. Pritje për të dalë nga Kosova ka dhe në pik kalimin kufitar dhe u i bardë dhe dinin në një orë e gjysmë ku kolona shkon dhe në 400 metra. Do që të lajmet të ekspres, më në edicion në Radhës.